Atëherë, kalojmë për ligjin për një shtesë dhe disa ndryshime ligjin numër 92/2014 për tatimin me vlerën e shtuar Republikën e Shqipërisë të ndryshuar. Pra, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë tek projekt ligji dytë për një ndryshim ligjin numër 84/38 datë 28/12/98 për tatimin mbi të ardhurat të ndryshuar. Pra, kundër, abstenim, miratohet. Projekt ligji mbi disa shtesa në ligjin numër 99/75 datë 28/7/2008 për taksat kombëtare të ndryshuar. Pra, kundër, abstenim, miratohet. Dhe i fundit për paketën fiskale është projekt ligji mbi disa ndryshime dhe shtesa në ligjin 61/2012 për aksizat në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar. Pra, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë tek votimi i dytë i projekt ligjit për buxhetin e vitit 2022. Hedhim në votim në parim, pra, kundër, abstenim, miratohet. Atëherë do ju njoftojmë për mbledhjen e ardhshme. Do ju lutesha stafit kuvendit që për korrespondencat që kanë lidhje me propozime të ndryshme paketën fiskale, ti shpërndajnë dhe të njoftohen të deputetëve të komisionit, dhe kjo është e vlefshme për gjithçka që vjen. Pra, mos ta përsërisim këtë gjë, vinë, i fotokopioni, ose i ka nga ato që i duan vetëm hard copy, atyre vetëm hard copy, pjesën tjetër mund të qoni me mënyrë elektronike. Mirë, atëherë, faleminderit nderuar deputet, faleminderit zonja ministre.